Gjo, ama në i shkoj më bashkë dera shtëpisë ajo, bro, mos harro. O shok, arrehi. E, o bro, mur guximin, ajo ka guximin se i ka shku në derë shtëpisë, o bro, mos ja shi motrën o min. O bro, arrehi, o bro, unë që gjëm të Po by. po, vetëm edhe ky e rrehi mrapa. Bro, ti ka rre karin, i ka rre karin, rëp ti ka rre Po, karin. motrën e ka rreh shëshnu. Po gishtin pse ka qështu, alo, si ma fut në bët, o, si më më këtë ma fut në bët. Bro, pse ka gishtin, alo, qështu, që 3 vjetë rëp. O bro, si, mu Ai si ka që e, në gjëmu, se unë s'du më folë keq, rëp këto janë kretë barbonat e ne, rëp të shtëpisë, se nuk janë të lagjes këto. Edhe, o bro, po disa vjeç janë klevje më mil. Që është më shumë? O 40 e sa vjeç, 46 vjeç në klevje, o bro. Sa vjeç janë klevje? Është ide, ai ka 42 vjeç më bro, ai ka nejt para 20 vjet, 20 çdo gjë si ka i kaluar, ai ka kaluar ai ndoshta në Amerikë, o bro, se s'ka të bëjë sa ai i vjetër klevje më bro. O moshë e madhe më bro. Ai ka plok i kes, më thonë. Është i madh o bro me moshë klevje, o bro, mos e shih klevin çfarë është, është i madh me moshë klevje, o jo min. I ka do vite ai. Është me moshë, por i ka bën dhe ai i dekat i ka bën në për Amerikë me gabele me llojin me ato llojin një i ka ra me Monika Tilin, i ka ra me me grupet në Amerikë, ose në Shqipëri, a di. Arrit me këtë çtë naçët e Shqipërisë, si jeni na këtu për shembull ti në zonë, si thotë ti te zona, edhe në Shqipëri për shembull ka zona çështu. Për shembull ka zona e parkut, ka zona e institutit, o bro. Edhe me fol realitetin, o mirë nuk e sa e ke shku në Shqipëri, o bro? Kam shku shumë mirë. Ke sa herë ke shkuar? Si ke nejt aty? Rëp të shtëpisë 3 herë në vit. Okej, ke shku 3 herë në vit. Sa ke nejt aty 3 herë në vit që ke shku, për shembull, çdo herë? Po bro, e, i kam qunat të shkozës se të kanë po edhe ty, rëp. O, i kam shoku një prej shkozë vetë, o mil. Ua, i kam qunat të shkozës, aty midis shkozës. Po, unë jam që në shkozës, jam rrit që aty. Në bë. Prap si prap, po bro, ato ani ka Shqipënia, rëp, kam probleme. Po që tani qa po më thu ti mu tani se lagjet tona janë më të forta se lagjet në Shqipëri, e kanë të më thonë. Jo, jo, unë po të them, o bro, se rëp të shtëpisë këni na kena më shumë probleme se ani. Ja, s'ka shansë, rëp. Rëp nuk ka shansë. Për që të zot të harroje. Mos më bu. Mos o bursa aty të hup koka pa ditë ke ka shko. O bro, si. Këtu bën këtu zhuna me thika na, po.